Dhe duhet të mosarojmë që pavarësisht se te komisioni jetimor, zoti Ametaj doli shumë pak në krasim me gjithë të tjere, duhet të mosarojmë që zoti Ametaj është futur në si minister financash, pikërisht pas refuzimit që se ju kujtojt juve të zotit Shkëlqincani, i cili një nga shkaqet ka qenë pikërisht dhenja e duarve në kokë për mënyrën se si po inicioheshin inceneratorët. Zoti Ametaj është protagonist, zoti Ametaj është njeriu që deri para se të largoj, Edi Rama ka patur aq shumë besim sa që i ka lënë. Ka qenë një ndër njerëzit e tij më të besuar. Po, sepse i la gjithë financat, gjithë financat kanë qenë në duart e tij. Dhe jo vetëm për incinerator, po dhe shumë koncesione të tjera. Mirë. Pyetja që pason është kush do ta ndjek pas Arben Ametajn ose a do ketë dikush tjetër fatin Arben Ametajt? Tani po Bruno po më bën pyetje për që të bëjmë si Kassandra ose si Orakull, po çështja është, shiko, nëse ke fjalën për incineratorët, nëse ke fjalën për incineratorët, pse gjithçka ka filluar dhe ka përfunduar tek zoti Ametaj? Jo. Apo shtrirë edhe më tej? Jo. Zoti e ka fjalën te nivelet e larta apo flas gjithmonë në rangun e zotit Ametaj dhe më lart. Po pra, çka duhet kuptojmë diçka për inceneratorët. Vetë SPAK-u është kujdesur që ta ndajë në dy pjesë. Do të them, kur u deklarua para rreth një muaji përpara që u mbyll, dolën me njoftim që u mbyll Elbasani, u mbyll çështja për Elbasanin, u mbyll çështja për Fierin, nëse e kujtohet. Ata ishin kujdesur që në fund të këtij njoftimi të thoshin kurse për pjesën, nuk e thoshin kështu, po unë po e them me fjalë tjera, kurse për pjesën politike, pjesën e organizimit të kësaj, të këtij biznesi ose të këtij koncesioni, është një hetim më vete. Po kush është e kjo pjesë?